Për di unë më ka ju i mrena, për shokëta, për bonorit, të po mune se nashta shteti edhe komuna diçka na nimon. E kena pot pak për një farë stresi pi ujit, kena morë na morë që ke ujë. Fëmini kena largu pi shpijes, po s'patëm qore se na o të që po na depërton ujë pi stumit, lumit. Sa ashtu s'po kem ka me dalë, ka me ja mojt me mbrin. Për ujë po ikëm shumë, kur kush nuk vjen me na ndihmu, për në ujë pijen, për me në pru, për me pi. Me rri po ke problem non stop, çdo 15 minuta, çdo 10 minuta, ndërprejet. Po, sa është me nashtë po kem çka me bo, tjetër kush, po shteti ashtu është, për me marrë në pyetje, parasysh me këqyr çka po bëhet me neve. Sa është po mune se nashta shteti edhe komuna diçka na nimon, për që ta domet e druve, qymyrit e ishimore, besa edhe milli, çka e kom po në shupë, mu ka lok, po çka e bo, sa është do të me përhetu që është mujna me ka përcy, me shty. Që e përshin edhe vetë, që është përshihet pomja, kjo ka ro uji pak, sa është, po kam në uji ma i madh, edhe po këtë që kjo burri, o kom full. Për di unë më ka ju i mrena, për shokëta, për bonorit.